Gjatë karantinës së pandemisë COVID në pranverë për të sëmurët kroniku krijuan shumë vështirësi në sigurimin e ilaçeve, kryerjen e vizitave mjekësore periodike, në transportin e tyre drejt klinikave dhe spitaleve, takime me mjekun e familjes dhe me mjekun e specialitetit përkatës. Kështu i rëndit vështirësitë e para të përballjes me COVID-in, koordinatorja e rrjetit të shoqatave të pacientëve me sëmundje kronike, Olimbi Hoxha. Por pas karantinës, COVID-i, i cili u bë një pandemi e re botërore, lanë hije shumë sëmundje që kanë qenë pandemi të mëparshme, dhe ka ndodhur një zhvendosje e vëmendjes nga sëmundjet e tjera, thot ajo. Vërtet faza e parë që ishte faza akute kërkonte një vëmendje të shtuar nga institucionet drejtuar problematikave që sollen në sistemin shëndetësor COVID-19, por tashmë dihet që ai do të jetë mes nesh për shumë kohë. Kjo do të thotë që sistemet tashmë duhet të përgatiten për këtë lloj situate në vazhdimsi, dhe këtu i referohem gjendjeve kronike të mëparshme, pra pacientëve me sëmundje kronike që sipas Institutit të Sigurimeve dhe Kujdesit Shëndetësor është fondi të detyrueshëm, është pothuajse 300.000 persona. Pra kemi një numër të shtuar pacientësh kronik të cilët presin shërbime nga sistemi shëndetësor. Gjatë karantinës dhe në vazhdim në shumicën e njoftimeve të autoriteteve shëndetësore theksoi fakti se COVID-i po infektonte dhe po merrte jetën shumë personave me sëmundje kronike, thot zonja Hoxha. Dhe për këtë arsye, kujdesin ndaj pacientëve me sëmundje kronike do duhet të ishte shtuar që të mos binin për e COVID-i, duke nisur nga informimi dhe deri tek mjekimi më i mirë i tyre. Nuk flas, nuk mund të gjykojmë, të gjejmë është justifikim apo jo, është apo jo në gjendje sistemi që ti përballoj të gjitha gamën e sëmundjeve kronike. Ajo që duhet vëmë theksin është menaxhimi. Pra në këtë lloj situate duhen stafe të specializuara të strategjinë ndërhyrje në mënyrë që të mos kemi ndërprerje të shërbimeve, në mënyrë që situata e COVID mos të ndikojë tek gjendjet e tjera kronike, dhe ne orientohemi për të ulur efektin e COVID-it, qoftë në përhapje, qoftë në humbjet e jetës, por të mos e shoqërojmë këtë me humbje jete apo mungesë të shërbimeve për sëmundjet e tjera kronike. Përfaqësuesit e shoqatave të pacientëve me sëmundje kronike thonë se është për të ardhur keq që COVID-i ka rrëmbyer në shërbime me orare të zgjatura, pothuaj gjithë mjekët më të mirë infeksionistë që të merren me COVID-in, dhe ka rënë kujdesin ndaj infektimeve të tjera më të vështira se COVID-i, si HIV-i dhe të tjerë, për të cilat ata janë ekspertë të pasvendësueshëm. Duke u fokusuar në atë që është problem madhor, kemi harruar këtë pjesën e komunikimit, pjesën e ndërveprimit, pjesën e dialogut, të bashkëbisedimit, pra të thonë çfarë ne kërkojmë në këto lloj qasjesh që janë, në këto lloj situatash, sepse ne nuk mund të pretendojmë që gjithçka të jetë në normalitet siç ka qenë përpara COVID-it, po ama dhe jo të anashkalojnë gjëra, sepse do të vazhdojë për vite. Dhe nuk mund të presim sa të stabilizojë situata e COVID-it dhe pastaj të rikthehemi, sepse nevojat janë sot. Ndërhyrjet duhen sot, mbështetja kërkohet sot, dhe investimet në burime njerëzore, në medikamente, në ndërhyrje duhen sot. Ndërsa koronavirusi ka marrë jetën deri tani në Shqipëri 230 personave dhe ka infektuar 7500 të tjerë, përfaqësuesit e shoqatave të pacientëve thonë se vonesat në trajtimin e sëmundjeve kronike e rëndojnë gjendjen e pacientëve dhe çojnë dëm gjithë ciklin e mjekimeve të mëparshme, ndaj nevojitet një gërshetim më i mirë mes trajtimit të COVID-it nga një anë dhe sëmundjeve kronike nga ana tjetër, pacientët e të cilave janë në të dobtit për të infektuar nga koronavirusi. Për Zërin Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.